Në fakt, ne u përqëndruam tek raportimi, a kështu ishte edhe materiali në nisje të bisedës, zoti Vishaj, raportimi që ka bërë zoti Dumani sot në parlament. Nuk e di nëse keni ndjekur drejt për drejt, apo qoftë edhe në përmes medjave. Unë kam qenë në seanca gjyqësore, po unë e mbështet profesorin Daci në ato deklarime që ai bën, pasi të dy punojmë dhe jemi në teren çdo ditë, po nuk e kuptova pse spaku duhet të jap llogari përpara kuvendit të Shqipërisë. Me ligj, në bazë të reformës në drejtësi, spaku duhet të jap llogari vetëm përpara Këshillit Lartë të Prokurorisë. Me përjashtim të prokurorit të përgjithshëm dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë janë dy institucione që duhet të paraqiten vetëm në kuvendin e Shqipërisë. Kjo ka ndodhur edhe herë tjera, apo jo zoti Vishaj? Të lutem, nëse spaku edhe një herë, nëse spaku neve do ta mbajmë larg kuvendin e Shqipërisë, i vetmi organ ligjvendës, ku aty dalin vetë subjektet që janë për emre për llogari, atëherë nuk duhet të japi llogari dhënie përpara kuvendit të Shqipërisë. Llogari dhënie i jep prokurori i përgjithshëm, që është institucion të cilët del nga kuvendi i Shqipërisë, apo Këshilli i Lartë i Prokurorisë, që shoqëria civile apo avokatia del nga Këshilli i Lartë, nga Komisioni i Ligjeve dhe kuvendi i Shqipërisë. Për mua spaku duhet të mbajtur larg frymës politike. Vetëm kështu ne mund ta fitojmë. Është një institucion i ri prej 4 vitesh, ka filluar të jap produkte, po duhet ta mbajmë larg politikës.